Të nderuar miqi, jemi në një moment të veçantë këtu në molin numër 1 të Durrësit, ku Ania Rafaelo po bëhet gati për të dalë në portin e Durrësit. Është një veçori që ekipazhi i Anijes përfshin kanë përbërje të ti kryesisht navigator të rinj, marinar të rinj. Ndërsa pilot është një nga ishu shtaragët ekipit palit ose bishpallës Erion Dhana. Pra kemi kapiteni Anijes, është një navigator i ri, Marcedo Mhilli, i cili është një nga kapitenët më të rinj shqiptar. Ania Rafaelo vjen rallë në portin e Durrësit. Sepse ajo vendbazimin kryesor e ka në portin e Shëngjinit. E tash po le të ndjekim veprimet e sakta dhe perfekte të ekipazhit të kësaj anije. Dhe manovrat e saj për të dalë, për të shpregzuar pra nga moli numër 1 dhe për të marë destinacionin e radhës për në Ania Rafaelo është një nga anijet e pakta me flamur shqiptar. Dhe tani ajo po del nga po merr drejtimin për të dalë. Shikoni pra me sa saktësi vepruan djemë tanë të dedit. Edhe me shpejtësi, sepse ata e përgatitën anijen për të marrë drejtimin e radhës brenda disa minutave. Pra ishin veprime të shpejta e të sakta të kapitenit, pilotit, të marinarëve, të bordit, motoristave të anijes. Pra është një pamje veçantë kjo këtu në portin e Durrësit. Këto lloj manovrash t'japin kënaqësinë
dhe të forcojnë besimin që ne tashmë kemi navigator të rinjë të cilat janë përgatitur në Universitetin Ismail Qemali, marsa edhe ka përfunduar Universitetin Ismail Qemali. Ai flet me respekt për personelin pedagogjik e mësimdhënës të këtij universiteti, të cilat i dhanë atij një urit e nevojshme që të kalojë shkallë-shkallë të gjitha detyrat dhe përgjegjësitë në anije që nga kadet, oficeri parë, oficeri dytë deri në kapiten anije ku është bërë. Tani shohim edhe daljen e pilotit. Im që anijet me të nashtë madhë këtu në portin e Durrësit shoqërohen me pilot edhe me rimorkator. Dhe rimorkatori është në të majtë të anijes, cili po shoqëron lëvizjet e anijes. Tashmania e mori kursin e duhur dhe rimorkatori bëri detyrën e tij. Pra ania po del nga kanali Durrësit dhe ne pam këtu një kuptimi figurativ një shfaqje të bukur të djemve tanë lundërtar, të cilët tashmë janë të aftë të drejtojnë anije nga tonazhi i ulët 500, 1000, 2000, 3000 edhe deri në 20000 ose dhe më shumë tonazh të anijeve të ndryshme, tregtare, kroqera. Pra ne, sot kemi një brez të ri, të mirë arsimuar, të sprovuar në dede dhe oqeane, të cilët janë në gjendje të drejtojnë
anije të tipeve dhe tonazheve të ndryshme. Nuk në mbetet gjë tjetër, veç se t'i urojmë këtyre djemve shëndet, fat edhe lundrime të qeta në detet dhe oqeanet. E botës ku ata prekin tashmë 10 raporte të shteteve të ndryshme dhe vlerësohen për përgatitjen dhe profesionalizmin e tyre. E pra, këta janë djemët e detit që përfaqësojnë dinjësisht Shqiprinë dhe komin shqiptar.